shkruan Andi Bushati. Formulimi diplomatik që u gjet në fund të takimit të tensionuar të Bruxellit e pranuan, por nuk e nënshkruan. Tregoi më së miri se sa larg janë ende qëndrimet e Albin Kurtit dhe Aleksandr Vučićit për të firmosur atë që u njoh prej verës së shkuar si plani franco-gjerman. Mjafton dhe ky dështim i shitur si arritje për të kuptuar absurdin e komenteve dhe shpjegimeve që shpërthyen në botën shqiptare, ku palët u barrikaduan sërish në qëndrimet e së shkuarës pro dhe anti-Kurti. Për disa Albini tradhtoi, ai e pranoi zaednicën, konceptin pejorativ që dikur si opozitar përdorte për sulmuar krijimin e asociacionit të komunave serbe. Për i tharët e tij, kryeministri i tyre i tha jo krijimit të një republike të dytë serbska në Kosovë. Madje pati meritën ta bëj këtë pa e shpën vendin në konflikt me ndërkombëtarët. Në fakt, për te i kësaj logjike partizane, e vërteta e asaj që ndodhi këtë fundjavë në Bruksel ishte tepër më e koklavitur. Mospranimi për të hedhur firmën mbi dokumentin e servirur si merre ose lëre nuk mund të shpjegohet vetëm me argument tim foshnjarak se aty nuk gjendej kryeministria serbe Brnabić që duhet ta kryente formalisht këtë akt, duket se mes palve ka ende kontradikta të pashëshuara dhe kjo është shumë e lehtë të thuhet tani kur dokumenti i BE-s u bë publik edhe në lapsi.al në formën e tij zyrtare. Po të lexohet me vëmendje aty vihet re se Serbia detyrohet pranoj gjërat pa imagjinueshme më parë për një vend që ende e ka Kosovën në kushtetut si pjesë përbërëse të vetën. Cili do që gjendet në pushtet në Beograd e jo më një autokrat nacionalist si Vučić, do e kishte tetë vështirë të servir të njerëzve të tij koncepte si sovraniteti territorial dhe respektimi integritetit të Kosovës, njohjen e dokumenteve të saj, heqen dorë nga përfaqësimi në marrëdhëniet ndërkombëtare e të tjerë. Firmosja mbi një draft ku palët nuk emërtohen më si deri tani Prishtina dhe Beogradi, por me emrat e tyre shtetëror Kosovë dhe Serbi, nuk ishte gjëja më e lehtë për presidentin serb. Ndaj Vučić që kur filloi të marrë formë projekti franco-gjerman, zgjodhi të bëjë një lojë të dyfisht, për të mos i thënë jo të prerë perëndimorëve, me të cilët edhe ashtu i kishte marrëdhënie të tensionuara. Për shkak të refuzimit që t'i vendoste sankcione Rusis, a i zgjodhi rrugën e miratimit me pengesa. Alibia e Beogradit u bërë freni si mund të nënshkruaj marrëveshje të re kur Kosova nuk zbaton ato të firmosura prej një dekade për themelimin e shoqatës së komunave serbe. Kështu edhe me një lloj suksesi ndërkombëtar, kryesisht pranë amerikanëve, Vučić arriti ta shndërrojë asociacionin në kryefjalë të debatit diplomatik, ndonse me spalve ekzistonin edhe së paku dy dyzina marrëveshjesh të parespektuara. Tek një pjesë negociatorëve, sidomos SHBA, në fillim asociacionin, pastaj të tjerat u bën bizotrues. Kjo e detyroi kryeministrin Kurti që të shpallte planin me 6 pika që parashes zbatimin e kësaj ideje, vetëm pasi vendi i tij të marrë njohjen e plot nga Serbia. Po ti vendosësh edhe deklaratat e liderëve të hënën në këtë kronologji ngjarjesh, e ke më të lehtë të kuptosh se kjo ka qenë edhe pika se pse palët nuk nënshkruan më 27 shkurt. Albin Kurti deklaroi se ai ishte i gatshëm ta bënte, por se ata që pati përball nuk pranuan. Nga ana e tij Vučić nuk nguroi të fliste për asociacionin duke theksuar se kryeministri i Kosovës nuk qe i gatshëm ta pranonte atë në këto momente. Prahia e asociacionit e arriti ta pengoi finalizimin e marrëveshjes. Në taktikën që zgjodhi Aleksandr Vučićit, i duhet njohur një lloj suksesi dhe aftësie për të bindur ndërkombëtarët. Duke nënvizuar këtë, relativizohet së tepërmi propaganda që po mundohet bëj qeveria në Prishtinë, sikur ajo u rendit në krahun e perëndimorëve duke qenë gatshme të nënshkruaj gjë që Beogradi nuk arriti ta bënte. Natyrisht Albin Kurti e refuzoi gjatë gjithkohës me forcë presionin që themelonte asociacionin para marrëveshjes. Ai pati burrërin ti rezistoi ndërkombëtarve dhe koherencën për t'i ndenjur besnik votave që ka marrë. Në këtë kuptim kritikat për tradhtarin që ka kapituluar janë thjesht një retorik idioteske, por ama ndeshja nuk ka përfunduar. Etapa e 27 shkurtit ishte tepër e zbet për të përcaktuar fituesit dhe humsit e një loje ku paktin nuk u nënshkrua, ndonse u pranua. Me sa duket trysnia ndërkombëtare për kushtin e panegocueshëm të Vučićit, themelimin e shoqatës së 10 komunave me shumicë serbe, do të vijojë të jetë në epiqendër të finalizimit marrëveshjes. Ajo do të vazhdojë ta mbajë Albin Kurtin mes dramës së dy llogoreve, atyre që e akuzojnë se ka qëllim vetëm të zgjas pushtetin dhe atyre që i besojnë se po këmbgul të mbroj shtetin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.